fillimisht në këtë botë askush prej nesh nuk ka të drejtë ta bën ndonjë punë, posaçërisht në fe, pa e ditë mirë dhe pa qenë urdhër i Allahut ose urdhër i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe kurbani është një urdhër i Allahut e pastaj është sunet i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që e ka lënë për musliman. Secili obligim, qoftë fars apo është vajib apo është sunet, nëse veprojmë dhe e çojmë në vend me siguri se kemi dobi. E asnjëherë nuk kemi humbje. Jo rastësisht Allahu xhaleshanu e ka lënë edhe thirrjen e kurbanit, ndarjen e mishit, edhe kategoritë do t'i shpjegojmë më vonë, vetëm se njerëzit të respektohen, të afrohen. Paramendoj sa qefi i madh është mi ia dhon dikujt ndonjë dhuratë vogël, e jo ditën e Bajramit dikush ka mundësi me prej kurban, e dikush nuk ka mundësi me prej kurban, mirë po ata që nuk kanë mundësi me prej kurban presin dhurat dhe lëmosh nga ata që kanë mundësi me prej kurban. I thras të gjithë muslimanët, kudo që janë, foli për musliman në vendin tonë, për musliman në Europë, kudo që janë, posaçërisht për shqiptarët që le të vrapojnë pas të mirave që Allahu xhaleshani i ka caktuar për musliman, sepse xheneti është shumë i bukur, xheneti është jo i garantuar për ne, por jemi shumë afër xhenetit nëse veprojmë punë të mira. Por unë dosha në fillim të him në këtë temë, qëllimi kryesor pse thërim kurban është historia e dhimbshme që ka ndodhur ndërmjet Ibrahimit dhe djalit të tij Ismailit alayhimus salam. Ibrahimi islam duke pas parasysh se nuk ka pas fëmijë, mirë pa Allahu xhaleshanu ja dhuron Ismailin e pastaj ja dhuron Ishakun e kështu me radhë, duke pas parasysh që arabët e kanë prejardhën nga Ismaili alayhis salam, ndërsa Benu Israilet e kanë prejardhën nga Ishaku alayhis salam. Mirë po Allahu xhaleshanu secilën herë nuk i lën rahat njerëzit që kanë iman dhe janë musliman të mirë, sepse i sprovon. Ka dash me sprovu edhe Ibrahimin alayhis salam, sepse njerëzit më të sprovuar në botë janë pejgamberët e pastaj njerëzit tjerë të devotshëm me radhën sahabët, tabiinët e deri tek ne. Ibrahimi alayhis salam shumë i vjetër me vite, Allahu xhaleshanu ja ka dhënë Ismailin e pastaj Ishakun e kështu me radhë, dhe ka dash me sprovu, i ka thonë me prej kurban. Kjo është situata më e pavolitshme, situata më brengosese ku mundet mu gjend njeriu, sepse paramendoj tash mu me më thonë dikush, a ka mundësi fëmijën tënd me dhënë për kurban. 100 milion vjet, edhe kush e di krit palët e botës me dhënë, spajtohem. Por kjo vlen edhe për të gjithë njerëzit, sepse ne muslimanët fëmijët nderin, respektin nuk e japim me parë, sepse Allahu xhaleshanu na ka premtuar se nëse i mbrojmë të drejtat që na takojnë neve si musliman, por edhe si kombëtar, atëherë me siguri se do të përparojmë edhe në këtë botë dhe do ta meritojmë xhenetin inshallah. Mirë po Ibrahimi alayhis salam thot, Allahu xhaleshanu e shpjegon nëpërmjet Ibrahimit salam ku thot në Kur'an: Ja bunayya inni ra'aytu fil manami an adhbahuka fanzur madha tara. O Zot, i thot Allahu xhaleshanu tregon nëpërmjet Ibrahimit, thot o djali im, unë e kam pa ëndër se duhet me të bën kurban. Duhet me të prej kurban. Me të vërtetë është çështje e dhimbshme. Pastaj çka i thot djali? Çka i thot fëmia i cili është i edukuar? Do të thonë këtu tregohet edhe një sjellje etik, moral, sepse ne nuk ka mundësi me qenë musliman të mirë nëse nuk kemi sjellje të mirë dhe moral të mirë. Thot: Ja abati if'al ma tu'mar satajiduni inshallah min as-sabirin. O baba im, urdhrin e Allahut çoje në vend, sepse unë do të jem prej durimtarëve. Cili prind e merr dhe e bën kurban djalin e vet, a mos të folim cili fëmijë dhe cili djalë ose vajzë në këtë kohë, tash fëmijët e tanë nuk i ndëgjojnë prindërit, e jo për shembull me der gjak ose me u bën kurban, sepse Allahu ka urdhëruar. Mirë po me kalimin e kohës, nëse punojmë më shumë, me siguri se edhe fëmijët e tanë do të edukohen në frymën e islamit inshallah. Do më thonë pastaj kur e merr Ibrahim islam me të vërtetë se kjo është çështje e vërtetë, nuk ka këtu ndonjë loj se a ka ndodhur as ka ndodhur, po kjo e vërtetë ka ndodhur, atëherë Allahu xhaleshanu thot
fafadaynahu bidhabhin adhim. Do të thonë ja ka dërgu Ibrahim Islam një kafshë të madhe. Tash dietar janë polemike si për çka ka qenë deve, a lopa, kështu me radhë, nuk ka qëllimi, por ja ka dërgu një kafshë, ka thonë këtë e pret kurban e jo djalin tënd, sepse sprovën e kalove. Mirë po njeriu kur e kalon sprovën, ose provën këtë botë, kur është i mirë, kur është musliman i mirë. Sikur ai studenti i cili tër vitin ka mësuar, pastaj kur hin provim nuk ka problem. Ai që nuk ka mësuar, sa herë që hin provim ai përsërit. Edhe ne si musliman duhet mu përgatit që mos të përsërisim këtë botë sprovat që na jep Allahu për ti kalojmë me durim, sepse secila sprov ka sevapin dhe të mirën e vet. Kjo sa për fillim dhe hyrje, në qoftë se ka ndonjë pyetje, të vazhdoj, do të thonë si e keni parapat programin. Unë desha të ndërhyj vetëm me një sekvencë këtu, paraprakisht të bëjmë dije edhe spektatorëve se emisioni mos siç e dini është interaktiv dhe komunikativ dhe mund të parashtrojmë pyetje për mysafirin ton edhe ata në numrat 00381 971 82 95 99. Edhe njëherë përsëris 00389 71 82 95 99. Dhe me lejen e Allahut inshallah do të mundohemi që t'ju japim përgjigje më të përhapërta ose adekuate pyetjeve. Ja, është e mirë që të shfrytëzojmë hoxhën edhe pyetjet parashtrohen rreth temës, mirë po sidoqoftë do të mundohemi të japim përgjigje edhe nëse ka mundësi. Tema tjetër, urdhna. Më fal. Si cila punë në këtë botë për të pranuar si puna në aspektin fetar, do të thonë puna fetare duhet të plotëson kushtet. Për shembull të ketë njeriu sinqeritet e pastaj atë që e ka vepruar dhe ka punu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ose e ka pëlqyer me çun vend. Puna e kurbanit te ne më duket se ndonjëherë del nga ajo korniza e sheriatit, sepse kurbani, gjaku i kurbanit derdhet vetëm për hir të Allahut. Do të thonë sinqerisht për hir të Allahut, në qoftë se kështu e mendojmë ne, edhe kështu e çojmë në vend, atëherë nuk është problem se a kemi mundësi as kemi mundësi. Nuk ka njeri që nuk do të ketë mundësi. Mos t'i bëjmë do matematika ne ndonjëherë i teprojmë. Matematikat për harxhime tjera shumë i bëjmë, ndërsa kur vjen puna për hir të Allahut me bën ndonjë punë ose për vëllezërve ton, fundit me prerjen e kurbanit edhe vetës si ndihmojmë vetës se e bëjmë një punë për hir të Allahut dhe marrim se pastaj vëllezërit e ton që janë fukara edhe ata presin ndonjë të mirë nga ne si musliman. Por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë në asnjë farë mënyre nuk është e lejuar prerja e kurbanit përpose për Allahun subhanahu. Do të thonë këtu ka tauhid, këtu është akide, këtu është besimi. Sa njerëz dhe sa besime tjera kemi ndëgjuar dhe sot e kësaj dite ndëgjojmë. Tash kemi njerëz që kurbanin e pret, dikush ka ndërtuar një shtëpi të re dhe tash e pret kurbanin për në themele shtëpisë. Kjo është shirk, kjo është gabim. Kurbani prehet për hir të Allahut, e jo me prej kurbanit me mbrojt shtëpinë. Unë e pres kurbanin se djalin e kam të semur dhe me kurban shërohet. Nuk është e vërtetë kjo. Allahu lërshanu sprovat që i çon te njerëzit duhet me kërku ilaçin te Allahu subhanahu wa taala. Ti mundesh me prej kurban për shembull sepse ke bën ndonjë je betu, je zotu, në qoftë se djali im e krin fakultetin, atëherë unë e pres kurban për hir të Allahut. Për hir të Allahut, jo pse djali e ka krin fakultetin. Ose jo pse Allahu më ka dhënë një fëmijë, unë e pres kurban për fëmin. Jo, për hir të Allahut, mirë po sebebi o fëmija. Këtu do me thonë mos ta gabojmë. Kurbani dhe gjaku i kurbanit i kafshës derdhet vetëm për hir të Allahut. Me derdhen e gjakut sevapi ka shkuar në vend. E pastaj obligimi tjetër është se ku e shpërndajmë dhe si e shpërndajmë, por Allahu dhe Reshanu thot kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Thuaj, i drejtohet pejgamberi thot thuaj, shpjegova njerëzve se namazi im, kurbani im, jeta ime, vdekja ime janë vetëm për Allahun subhanahu wa taala, la sharika le. Nuk ka shirk këtu, nuk ka ortakri, nuk ka shok thot Allahu mirë po dhe ki e ka forcën dhe mundësinë se Allah. Nuk ka kështu bisede
në fenë islame. Vetëm Allahu është absolut, vetëm ai është i gjithdijshëm, ai është i gjithfuqishëm, ai ndëgjon dhe sheh atë që nuk mundemi me e pa dhe me ndëgju ne. Do me thonë, këto janë argumente që dashtëm apo nuk dashtëm ne patjetër e kemi t'i qemë në vend, sepse për ndryshe, do me thonë dalim nga kornizat e ehlusunetit dhe xhamatit. Ne jemi ata të cilët thrasim në ehlusunne wal xhamat dhe inshallah në asnjë farë mënyre nuk e bën të mundshme Allahu që të lëvizim nga kjo fe që është e bukur dhe na ka hije neve si shqiptar me qenë musliman dhe nuk na ka hije me qenë diçka tjetër. Atë që thatë Hoxha i Rum se kurbani pritet vetëm në emër të Allahut dhe vetëm për te, unë do që ta lëm si temë më vonë se është në vendet tona, po besoj edhe në Evropë, atje ka në përcjellën, është shumë e shprehur kjo bestytni, do thotë që prehen kurbane për raste tjera. Me sa e kuptova, thotë mund prehet kurban për rast falënderimi për dinjë send që ke kry ose të shbo ose të shfal evlade e kështu me radhë, mirë po gjithsesi edhe ajo do të jetë në emrin e Allahut.